Punimet në lotin numër 3 të segmentit rrugor Elbasan Banj janë drejt përfundimit dhe shumë shpejt banorët e 7 fshatrave që përfshin ky aks do të kenë një rrugë me standarde europiane. Ministre Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku e shoqëruar nga drejtoresha Autoritetit Rrugor Shqiptar Sonila Qato, ka inspektuar nga afër ecurinë e punimeve. Ky objekt përbëhet nga vepra arti të mëdha dhe ky është viadukti me gjatësi 258 metra nga ura e Sulovës me gjatësi 244 metra. Punimet e nënstrukturës dhe të mbistrukturës deri në shtresën e asfaltit kanë përfunduar. Mbetet pa u përfunduar vetëm shtresa asfaltike, shtresa asfalto-betonit dhe punimet e sinjalistikës dhe ndriçimit rrugor në zonat e banuara, ka për të ditur inxhinieri ARSH-s. Nga ana e saj, drejtoresha Qato tha se vlera investimit është 1.3 miliard lekë të akorduara nga buxheti i shtetit dhe se punimet pritet të përfundojnë brenda fatit të parashikuar. Bëhet fjalë për një investim në masën e 1.3 miliard lekë nga ana e buxhetit të shtetit, në të cilin parashikohet ndërtimi 8.5 kilometrave rrugë. Pjesë ndërtimit do të jetë ndërtimi dy viadukteve për gjatë gjithë këti segmenti, i cili lidh fshatin Gostim me fshatin Mollas, dhe ky është një investim të cilin kompania së fundmi është duke ecur me ritme të mira dhe pritet që të përfundoj brënda fateve. Ministra Belinda Balluku shpreh se aksi në fjalë është i rëndësishëm pasi lidh 7 fshatra, duke theksuar se ndërtimi i këtij segmenti është pjesë e strategjisë së qeverisë për të krijuar një rrjet rrugor i cili lidh në mënyrë të shpejtë dhe të shkurtër komunitetet. Aksi në fjalë ka një gjatësi prej 8.5 km dhe deri më tani ka përfunduar 82% e punimeve.